që janë gjithmon gati në shi, bor, diel. Çdo ditë ata zgjohen, përgatiten, spikasin, për të arritur qëllimet e tyre, për të bërë jetën më të mirë, për ata që i kanë në mendje çdo moment, për ata që janë atje, në vendlindje. Ne, në Ria dhe Easy Pay, e dim se sa e rëndësishme është familia. Kjo është arsyeja pse dërgesat me ne janë më të shpejta, të sigurta dhe të lira. Ria Money Transfer dhe Easy Pay, dërgojmë para aty ku vërtet ka rëndësi. Të dëruar shikues televizionit Albi UK dhe mirë se vini në emisionin Universal. Dhe sonte në studio së bashku me mua është Zoti Sajmir Kumria, i cili është drejtues dhe bashkëthemelues i studios së konsulencës ligjore Viver in Albania, me cilin do të bisedojmë mbi këtë studio ligjore, do të bisedojmë mbi objektiva dhe punën e avokatit Kumria që bën atje në Shqipëri. Zoti Kumria, mirëmbrëma dhe mirë se vini në Universal. Përshëndetje, mirëmbrëma dhe mirë se u gjetëm. Faleminderit që pranuat ftesën. Ne, ose që thash, jeni drejtuesi dhe bashkëthemeluesi në fakt i kësaj studisë konsulencës ligjore Viver in Albania. Do doja dija se çfarë është studia konsulencës suaj dhe kujt i vjen në ndihmë kryesisht kjo studio konsulencës ligjore. Studio Viver in Albania lind si një nevojë e pjesës më të madhe të komunitetit italian që ka filluar të transferohet në Shqipëri në kohët e fundit, akoma edhe më shumë. I referohet kryesisht të gjithë shtetasve dhe të gjithë kompanive italiane që të interesuar për tregun shqiptar, kanë gjetur një mbështetje ku i jepet të gjithë konsulenca ligjore për hapat që duhet të ndjekin. Qartë, sigurisht si çdo gjë tjetër ka dhe një punë kolosale që i paraprin gjithë kësaj dhe unë jam i sigurt që i ka pasur derisa keni arritur tek ideja e themelimit të Viver in Albania dhe është dashur pra se tash një punë e madhe disa grupeve të punës ku ka përfshirë disa grupe ka përfshirë edhe figura politike kush kanë qenë të përfshirë, kush ka dhënë kontributin të derisa është arritur tek si thua miratimi i ligjit për që lejonte pensionistët e huaj kryesisht ata të Evropës për të marrë leje qëndrimi dhe jetuar në Shqipëri. Viver in Albania pikërisht lind si frut i punës të arritur i angazhimit të shoqërisë civile për modifikimin e ligjit të huajve në Shqipëri, që akoma nuk njihte pozicionin e pensionistit për të marrë lejen e qëndrimit. Nga një punë e gjatë, e lodhshme, gati një viti, ku kanë marrë pjesë kryesisht në iniciatorin e presidentit shoqatës pensionistëve italianë Shqipëri, zoti Carmine, i cili nga të parët pensionistë në Shqipëri që ngriti zërin dhe problemin për leje dhe qëndrimit, atë që pat në mbështetje ka qenë me siguri dhe zoti Romagnoli, Massimo Romagnoli, ish parlamentar italian, i cili në mbështetje të italianëve që janë në të transferuar jashtë Italisë, u gjet në mbështetje. Në fazën e parë kemi bërë konsultën e ligjit aktual që ka qenë në fuqi, ku pam mangësit që ishin përsa i përket pozicionit të pensionistëve, jo sepse nuk kanë pas dëshirën ta bëjnë më përpara, por deri në atë moment nuk ka qenë, nuk është kërkuar, nuk ka pas një nevojë që të linte një zgjidhje. Ka qenë një grup joni i strukturuar nga ana teknike, duke filluar me bashkëpunëtorin avokatin Besian Dermisha, i cili ka qenë një nga figurat teknike më të rëndësishme te pjesa e strukturimit dhe redaktimit të dosjes, por do të thoja që asnjë nga këto hapa nuk do kishte arritur në rezultatin e tij në qoftë se doktor zoti Kevin Ylli Paja nuk do të kishte mbështetur këtë iniciativë që u kërkuar në ndihmës nga honorevole Massimo Romagnoli që të gjinte një vlerësim ligjor për të bërë propozimin e duhur pranë strukturave përkatëse qeveritare. Ka qenë një mbështetje goxha
goxha e nevojshme dhe e kemi gjetur tek deputeti Enver Roshi dhe zoti Ramazan Gjushi, të cilët kanë pritur dhe mirë pritur të gjithë shkresat tona teknike për sa i përket vlerësimit të hapësirave që ligji aktual nuk mbulonte. Në këtë pjesë janë parashtruar të gjithë arsyet pse me ligjin e ri që do me normativën për njohjen e të drejtës pensionistëve italian që të merrnin lejë qëndrimi, kush ishin benefitet që vinin në Shqipëri, kush ishin benefitet dhe negativitetet, dhe në një vlerësim masiv u pa që të gjitha tematikat e trajtuara kishin vetëse pozitivitet. Duhet kuptojmë diçka. Pjesa më e madhe e pensionistëve që transferohen në Shqipëri nuk janë pensionistët e brezave të mëparshëm që janë, le të themi, ekonomikisht të varfër. Ne jemi duke folë për një standard pensionistësh europian, të cilët kanë një mesatar ekonomike mbi 1000 euro dhe duhet kemi parasysh që kriteri që u vua në është sigurisht kjo. Po, kriteri që u vua në normativën që u aprovua tek ligji është që çdo pensionist që të ketë të drejtën për të marrë lejë qëndrimi minimalisht duhet të ketë 12 milion lek të vjetra në Shqipëri, që do të thotë diku te 10.000 euro vjetore të ardhura. Pra, në këtë mënyrë u sigurua që personat që do vinë mos të jenë persona në nevojë ekonomike, sepse në Shqipëri do krijoheshin më shumë anë negative sesa pozitive. Në këtë mënyrë është preselekcionuar dhe është prepërgatitur një ardhja e mirë organizuar e të gjithë pensionistëve, duke qenë se kanë të ardhur ekonomike të mjaftueshme për të jetuar në Shqipëri. Kjo ka qenë një pozitivitet shumë i madh. Arritja e këtij rezultati ka bërë që të paktën në ligj u aprovua në tetor. Nga tetori deri tani kemi pas një kërkesë shumë të lartë nga pensionistë italianë, nga Italia, por dhe jo vetëm. Plotë rase ne kanë kontaktuar nga Irlanda, nga Tajlandia, nga Kambodxha, janë italianë që kanë emigruar më përpara në këto vende dhe tashmë që janë në moshën e pensionit e shijojnë të kthehen afër Italisë. Duhet kuptojnë diçka, Italia ka ofru, i ka dhënë mundësinë të gjithë shtetasve që kanë punuar në ato në vitet e jetës të punës së tyre në Itali, që sot e kanë një pension të majën, të mirë, të lartë. Dhe atë që këta pensionistë sot fatkeqësisht kanë në ngërç me shtetin e tyre është se kanë një taksim të lartë, por mos thon tepër të lartë, siç një pjesë e mirë e tyre thon. Dhe kjo është arsyeja kryesore pse pas njohjes së ligjit një pjesë shumë e madhe e pensionistëve italian po i drejtohen Shqipërisë. Pasi Shqipëria nuk ka një taksim, ose më saktë, ka taksim zero për pensionistët, qoftë për pensionistët shqiptar, por ashtu edhe për pensionistët e huaj që janë të pajisur me lejë qëndrimi përkatëse për të ndodhur në Shqipëri. Ky ka qenë faciliteti kryesor dhe arsyeja pse këta janë duke kërkuar gjithmonë të më shumë të transferohen në Shqipëri. Çfarë kur ka filluar kjo si iniciativë? Ju përmendët pak më parë që ligji është miratuar në tetor, keni fjalën për tetorin e tetor të 2021 është aprovuar ligji, por iniciativa ka qenë akoma një vit më përpara. Akoma më herët në 2018, mos gaboj, ka qenë një nga daljet e para publike që ka bërë zoti Karmi, në ish pensionist italian në Shqipëri, transferuar më herët, dhe që në 2018 ai ka paraqitë ankesat e para për shqetësimin që kishte. Dhe ka pas një rrugtim të lodhshëm, derisa u bashkua një grupim pune, tekniko-ligjor, i përgatitur me kapacitetet e nevojshme, që bëri redaktimin e propozimit konkret, që i dha mundësin zyrave përkatëse të shtetit të merrnin iniciativat e duhura për të çuar në përfundim aprovimin e këtij neni apo stafat për pensionistët. Kjo ka qenë një rezultat shumë e rritur. Tani iniciativa ka filluar nga personat që cili përmendet që kanë në grupet e punës, që përmendet dhe pastaj ju keni drejtuar këtyre figurave tjera politike, deputetëve dhe ministrës së shtetit për marrëdhënien me parlamentin. Dhe sa vështirë ka qenë që ti, do si thua, që ti i bindni që është një iniciativë e mirë, diçka që duhet për të aprovuar një ligj tillë. Le të themi vështirësit kur janë për iniciativa modifikime ligjore nuk janë asnjëherë të lehta. Por duhet të them që ka qenë një mbështetje totale nga zyrat përkatëse, nga zonja Elisa Spiropali e para, nga ministre e marrëdhëniet për qeverisë me parlamentin, e cila e ka mirëpritur që në hapat e para këtë lëvizje dhe ka dhënë të gjithë suportin e duhur. Pas një analize të detajuar që është bërë, kanë dalë në evidencë
të gjithë aspektet pozitive që hynin në ekonominë shqiptare, janë konsoliduar të gjithë aspektet që duheshin bërë kontrol preventiv nga ana e dokumentave që çdo shtetas duhet të disponoj dhe nga ana e të ardhur ekonomike që duhet kishin për të transferuar në Shqipëri, kjo bëri të mundur që dhe zyrat përkatëse të kishin një lehtësim në vlerësimin e situatës dhe të përfundoni projektin e ligjit me sukses. Pra, jemi gjetur në momentin e duhur me palët e duhura të interesuara që patën entuziazmin dhe dëshirën që ta përfundojnë. Ka qenë një angazhim gati një viti, ku palët e interesuara dhe ka qenë pjesë e projektit, të gjithë palët kanë një pozicion specifik dhe të rëndësishëm, pa të cilin nuk do kishte arritur sot rezultati që kemi arritur. Patjetër. Si ka funksionuar përpara miratimit të ligjit, si ka funksionuar për këta, po them për këta fiks, për këta pensionist të pjesëve tjera të Evropës, nëse kanë dashur ose nëse kanë tentuar të transferohen në Shqipëri? Edhe më herët se sa ligji të aprovoheshe, pensionistët e parë kanë ardhur në Shqipëri në 3-4 vitet e fundit. Por kanë qenë gjithmonë të detyruar të gjejnë zgjidhje alternative për të marrë lejen e qëndrimit, të cilat ishin o do detyroheshin të hapnin një NIPT, pra të deklaroheshin si biznes, që ishte arsyeja vetme që mund të merrnin lejen e qëndrimit, o duhet të punsoheshin në firmën e dikujt ose të punsoheshin për të punuar në mënyrë që të kishin të drejtën për të marrë lejen e qëndrimit. Pra, fakti që nuk njifeshe e drejta pensionistit për lejen e qëndrimit i detyronte ata të hynë në një kalvar burokratik që kishin shpenzime më të larta, që kishin rrezik tek pjesa e përmbushjes së detyrimeve të mëpashme pasi hapnin një NIP ose pasi punsoheshin në një firmë për të marrë dokumentat. Pra, ishte krijuar një sistem jo i përshtatshëm, sidomos për moshën që ata kishin. Dhe vështirësitë ishin jo të vogla, përderisa një grup i konsiderueshëm pensionistëve u bën bashk dhe kërkuan që të kishte një ndërhyrje në normativën përkatëse, për t'i dhënë këtyre një zgjidhje. Dhe, si thua, ky ligj tashmë i aprovuar e bën të mundur transferimin e pensionistëve në Shqipëri jo vetëm nga Bashkimi Evropian, të thoja, nga gjithë bota, si thua, apo jo? Është përdoret fjalën më të duhur, nga gjithë bota. Neve kur shprehemi italian ose europian, sepse këta kemi komshit tan më afër. Pra, këta janë ata që kanë interesin më të hershëm, më direkt. Por ligji njihet të gjithë shtetasve të gjithë botës. Dhe kryesisht interesin e kanë italianët, sepse në radhë parë Shqipëria me Italinë janë vende kufitare, janë më afër. Klima është e njëjtë. Siç dimë në Shqipëri italishtja është një gjuhë që flitet pothuajse nga pjesa më e madhe e popullsisë dhe kuptohet gati nga të gjithë. Qëse italianët kanë një facilitet nga kjo pjesë. Kuzhina është gati e njëjta. Por nuk duhet harrojmë dhe Italia është vendi të cilën neve të gjithë jemi rrit duke parë kanalet italiane, duke u rrit me kulturën, me sportin italian. Neve të gjithë kemi mësuar italishtën edhe nga televizori. Për posë që kemi vazhduar pastaj kurset profesionale, por du të them dhe që Italia ka qenë i pari vend që ne na hapi portat kur patëm eksodin e parë në vitin 90. Pra, ne atyre tani po i kthejmë një merit që ata na pritën në vitin 90. Pra, dashamirësia që një pensionist gjen në Shqipëri sot, më besoni, që i kam nga testimoniancat e miqve që i kemi ndjek praktikat, janë nga më të shkëlqyeshme, sepse gjihen si në shtëpitë vetë. Edhe në zonën e vetë kur jetojnë, nuk kanë atë dashuri që i jep komshiu shqiptar, që përshëndet në mëngjes, mirëmëngjes, si kalove, ta ofroi kafe. Okay. Mas pak do kemi rastin edhe të lidhemi me dikën që mund na tregojë mbi eksperiencën në Shqipëri, por përpara se shkoj atje, duhet t'ju pyesja, domethënë u bë gjithë kjo punë me ligji u miratua dhe pastaj lindi nevoja e hapjes së kësaj studio të konsulencës ligjore që është Vivere në Albani. Si ka shkuar puna me këtë studio ligjore dhe besoj mbi atë që më tha më tepër, si thua, kërkesat kanë qenë nga Italia, por a ka pasur edhe nga vende tjera? Atëherë, pikërisht, arsyeja pse zyrës ju vua emrin Vivere në Albani është të jetojmë në Shqipëri, jeton në Shqipëri. Pikërisht për t'i dhënë një hapësirë të gjithë shtetasve të huaj që vinë në Shqipëri, që të jetojnë si në shtëpitë vetë. Dhe neve këta jemi duke u mundësuar, duke i ndjekur në të gjithë hapat
i lëvizjes së tyre procedurale, duke e shoqëruar në të gjithë zyrat përkatëse dhe në përgatitjen e të gjithë dokumentave të nevojshëm. Për sa i përket pyetjes, a ka edhe shtetas të tjerë? Po, zviceran kanë ardhur. Po, kanë ardhur gjerman. Interesi i tyre është pasi kosto jetesës në Shqipëri, në krahasim me mesatarën europiane, është gati gjysma. Dhe për këtë arsye, ato gjejnë një vend të ngrohtë, mikpritës, me kulturë, dhe që kosto jetesës e tyre kanë përfitime sepse është më e ulët. Kanë hyrje ekonomike të larta dhe duke u transferuar në Shqipëri kanë kosto të jetës të ulët. Dhe për këtë arsye e zgjedhin Shqipërinë. Ajo që unë do të thoja është diçka tjetër. Gjithmonë kur ndodhin ndryshimet ligjore, sjellin në brendsinë e tyre ndryshime konkrete. Këto ndryshime konkrete duhet që shoqëria civile, zyrat profesionale të kenë aftësinë dhe kapacitetin të përthithin sakt çfarë ky ligj sjell si ndryshim dhe dalë në konkret për të thonë që rasti konkret i ligjit i të huajve ka sjell rrisin e lejeve të qëndrimit për pensionistët e huaj, ka sjell të drejtën për leje qëndrimi për nomade digital që janë punëtorët nga kompjuteri dhe ku përfshihet brenda dhe e gjithë pjesa e punëtorëve në smart working. Pra, këto tre rrisi janë duke krijuar në Shqipëri atë që neve po zhvillojmë prej 2 muajsh gati, është zhvillimi i një ekonomie alternative. I bërë bashkë këto fjalë me një sens pak më të bukur se sa praktik, por më besoni që është më shumë praktik se sa i bukur, dhe u sjell raste konkrete. Komuniteti i nomave digital kërkon gjithmonë të eksploroj shtete që deri dje nuk ka pas mundësinë të eksplorojë. Pse nuk ka pas mundësinë të eksplorojë Shqipërinë? Pasi Shqipëria, me ligjin e vjetër që ka pas, nuk ose nuk i ka njoft të drejtën të rrinin më shumë se 3 muaj. Sepse duhet kishin leje qëndrimi të përshtatshme. Nuk ishte e njohur leja qëndrimit për nomadë digital, arsye për të cilën ata në muajin e 3 duhet largoheshin. Por dikush që vjen nga shtetet e largëta nuk ka interes të vijë për 3 muaj dhe t'iki. Pra, rrisia e këtij ligji sjell që komuniteti dhe nuk është i vogël personat që janë të interesuar të bëjnë lëvizjet e nomave digital të afrohen në Shqipëri dhe të gjejnë në Shqipëri atë që kërkojnë. Pra, të qëndrojnë për më shumë se 3 muaj. Ne duhet të kujtojmë edhe vështirësitë që ka krijuar Covidi në 2 vitet e fundit për sa i përket mënyrës të operimit të punës në të gjithë bizneset, dhe sidomos në bizneset të mëdha. Dhe kemi vënë re që është krijuar një rol i ri pune në zyrat në korporatet e mëdhaja, që është smart working. Pra, në moment që Covidi kroi problemet e para te firmat që u mbyllën aktivitetet, u detyruan të mësohen, të mësojnë nga shtëpia. Dhe tani që u rekuperua si dha me situatën me Covidin, dhe aktivitetet kanë filluar të kenë një aktivitet të rregullt në jetën e përditshme të punës dhe janë kthyer zyrave, një pjesë e firmave kuptuan që duke lënë punëtorët të punojnë në smart working, kishin mundësinë që të hulnin në një përqindje të konsiderueshme kostot operative të zyrës dhe preferuan të bëjnë një propozim punëtorëve ku i kërkohet a preferon të vazhdosh të punosh nga shtëpia në smart working duke të njoh edhe një përqindje të rroga që ti të jesh më pozitiv të punosh nga shtëpia dhe është krijuar roli i smart working. Ç'a do të thotë? Ti ke një kontratë me një firmë në Gjermani, pra jeton në shtetin Gjerman, jeton në shtetin Angles, konkret këtu ku jemi tani, jeton në një shtet Europian, ke një kontrat me firmën ku ti punon, dhe ke një rrok mesatare Europiane që është 1500, 2000, 2200, në bas tipologjisë punës që ke. Dhe, në që se ti punon smart working, punon tek shpia, të cilën e paguan, sa një shpia me qera Europiane. Ta vend pak veten në pozicionin e këtij punëtori smart working, dhe të themi, okej, okay, e kam punën e sigurt, e kam kontratën, e kam një rrog mesatar europiane të mirë, pse mos të transferohem në një vend ku kosto jetesës më kushton gjysma, kam leje qëndrimi që më jep të drejtën përveç meje personalisht, por të marrë dhe familjen, fëmijët, prindrit, si bashkim familjar në Shqipëri, me leje qëndrimi një vjeçare dhe me të drejtë rinovimi. Pra, ja ku u krijuan, pas një studimi specifik të ligjit, se si duhet përdor ligji, u krijuan 3
mundësi ekonomike që sjellin zhvillim në Shqipëri. Tani vetëm gjithashtu ta qartësojmë pak, do të thonë ligji që u miratua ditën e kaluar si thatë, ju vjen ndihmë edhe këtyre apo studia juaj nëpërmes ligjeve tjera i ndihmon që të bëhet të transferit? Le të themi, në ligjin e fundit është miratuar edhe nenet përkatëse për nomadë digital dhe persona që punojnë në smart working. Atë që neve kemi pasur intuitën dhe dëshirën është studimi i ligjit për t'i parë hapësirat zhvilluese. Pra, një ligj bëhet gjithmonë që të sjellë mirë organizim të shoqërisë, mirë organizim të sektorit ku aplikohet, që të sjellë benefitet e përshtatshme, qoftë në mbrojtje, qoftë në siguri, po qoftë në zhvillim ekonomik. Në rastin konkret, artikujt e aprovuar që ishte një risi për Shqipërinë, duheshin të dilin në pa dhe kemi në muajin e fundit një angazhim serios dhe cilido që ndjek dhe rrjetet tona sociale, ka për të parë të gjithë fushatën e marketingut që po bëhet në tërsinë e vet për të promovuar Shqipërinë në këto tre aspekte. Pra, është një marketing i drejtuar të gjithë networkut europian botror, të cilët kanë një interes sa do të vogël për të vizituar Shqipërinë dhe për të transferuar, për të jetuar dhe punuar në këtë format pune. Dhe duhet kuptojnë që sa do i vogël tjetë numri personave të interesuar, kur marrim një numër botror, sa do i vogël tjetë është prapë shumë për Shqipërinë. Dhe është një hyrje ekonomike konkrete. Dhe jo më kot, neve kemi titulluar zhvillimi i një ekonomie alternative. Okej, ne tani nuk e di nëse Regjina mundson nëse kemi në linjë dhe një që si thua që do ta dëshmoj vetë që është ndihmuar edhe mos nëpërmes studios suaj të konsulencës dhe që nëse di jeton tani në Shqipëri, nuk e di nëse kemi në linjë inxhinierin Ernesto Ashone. Regjia, ju lutem. Buonasera. Buonasera, signor Ashone. Mi sentite? Sì, benvenuto. Grazie a voi per l'opportunità che mi state dando e ringrazio anche l'opportunità che mi ha dato l'amico del Vivere Albania. Grazie a lei. Da quando che lei vive in Albania e come infatti vivere in Albania? Ma io... Diciamo che vivo in Albania dall'agosto dell'anno scorso in base ovviamente a una serie di considerazioni. Io ho 66 anni, sono andato in pensione l'anno scorso e credo che i punti da osservare, per come io la vedo, per poter stabilire la propria residenza si basano essenzialmente su quattro grandi valori. Intanto i servizi che si vanno a, diciamo, ad avere, poi ovviamente diciamo, la sicurezza che tu hai in un luogo dove vai, il terzo punto è il rapporto costi-benefici e il quarto punto ovviamente la bellezza del paesaggio e l'amenità dei posti dove vai. Ecco, queste quattro condizioni, questi quattro pilastri fondamentali, per come la vedo io in Italia, a me non hanno soddisfatto completamente, come credo a moltissimi italiani, e questa è stata la decisione che mi ha portato a considerare l'Albania come il ventunesima regione italiana, e quindi ecco, ho approcciato in questa maniera. Devo essere sincero, ho avuto anche l'informazione tramite i social dello studio di vivere in Albania, che a cui mi sono rivolto per ovvi motivi. Io sono italiano, vado in un posto che non conosco, non posso avere la presunzione di conoscere né le leggi né gli usi dei luoghi dove vado, e quindi mi sono rivolto a dei professionisti che mi hanno guidato praticamente per mano fino ad avere oggi il permesso di soggiorno, diciamo quello annuale, quello che si rinnova di anno in anno. Allora, cosa ha fatto per lei personalmente lo studio di consulenza legale Vivere in Albania in modo di aiutarla per il suo trasferimento in Albania?
Beh, ha provveduto praticamente a tutto. Come si fa, mi permetto di dire, a un bambino che non sa né leggere né scrivere, mi ha fatto un po' fare tutti i passi, tutte le procedure, tutti i modelli, andare nei vari uffici, parlare. Non è che sempre che si riesce a trovare chi ti capisce in italiano. Insomma, mi ha alleviato quel percorso che, a mio avviso, diventa quasi, non dico impossibile per carità, ma certamente molto, molto difficile, no? Tant'è che in pochi mesi sono riuscito ad avere quello che mi ero prefissato. Questo, tutto qui. È gente seria, posso solo dire questo, non è fare pubblicità, ma è la verità. Quali sono infatti le sue impressioni dell'Albania e degli albanesi in generale? Io ripeto, per me, in funzione dei quattro punti che ho citato, credo che l'Albania oggi sia forse la prima nazione in Europa che può dare queste assicurazioni, almeno per quanto riguarda un pensionato. Quindi credo che l'afflusso di italiani sia dovuto a questo, no? Al fatto che in buona sostanza i servizi qua, bene o male, ci sono. Il pubblico funziona, ecco, quindi quando funziona il pubblico e quindi le strade sono pulite, il traffico è regolato, anche se è difficile affrontarlo. Ecco, diciamo che queste sono le cose, la microcriminalità è, insomma, quasi, almeno da quello che ho visto sino ad ora, quasi inesistente. Poi ovviamente i costi rispetto all'Europa sono notevolmente più bassi. E ovviamente c'è anche la bellezza. Io che vengo dalla Sicilia mi sento in Sicilia. Il popolo albanese è poi un popolo franco, schietto, amicale, che si apre, che si mette a disposizione, un po' come noi del sud, del meridione. E ti accoglie veramente a braccia aperte e ti fa sentire a casa. Questo io ho sentito, lo voglio dire con forza, il popolo albanese, che io conoscevo poco, dell'esperienza in Sicilia piana degli albanesi, mi ha veramente entusiasmato. Non credevo che fossero così accoglienti. Per il Una resto cosa, le bellezze sono spaventose, è bellissima, l'Albania è bellissima. Le infrastrutture poi non ne parliamo, avete un governo che almeno per quello che io vedo sta dando, diciamo, una spinta molto, molto, molto forte allo sviluppo del vostro paese. Vedo costruzioni, cantieri dovunque, strade, scuole che vengono consegnate. Bravo il vostro primo ministro, fra l'altro, a cui mi sono rivolto pure per un progetto, e immediatamente mi ha, come si dice, aperto le porte senza che io lo conoscessi. Quindi brava, bravo tutto, ecco, posso solo che parlarne bene. Ok, una cosa molto importante per tutti noi è anche l'amicizia. Come vivere in Albania in questo aspetto? L'amicizia è molto molto schietta, vai, che ne so, l'altra volta ero alle poste, non sapevo bene come muovermi, subito un ragazzo si è messo, si dice, a mia disposizione per aiutarmi, e Hai per sempre trovato aiuto? mio, questa è l'amicizia per me, e questa è quella che voi albanesi avete nel cuore. Ho capito. Allora, come lei le divida, cioè il tempo tra l'Albania e l'Italia? O qual è la Oh, sua beh, intenzione per il futuro? io spero di portare, anche se io sono un pensionato, di sviluppare, diciamo, il mio secondo lavoro, in senso che io sono sempre ricercato nel settore dell'energia e in particolare dell'energia estratta dall'acqua, e spero di portare avanti un progetto proprio per aiutare l'Albania. Per prima cosa a disinquinare le città dall'aria cattiva dovuta allo scarico degli autoveicoli, e secondo anche creare dei posti di lavoro, delle occasioni di lavoro per i giovani albanesi. Questo è
diciamo, ovviamente è qualcosa che mi spinge a portare avanti questo mio, fra virgolette, hobby che, diciamo, porto con me da una decina d'anni, anzi forse 12 a questa parte, e ora svilupparlo in prima persona. Spero che possa essere qualcosa che possa dare aiuto al popolo albanese e all'Albania. Perché no? Un'ultima domanda per lei, come l'Albania rispetto ad altri paesi europei in termini di clima e di ospitalità? Beh, guardi, io sono stato per prima cosa in Portogallo perché era il vostro primo rivale, parliamoci chiaro, tra l'altro ho pure un figlio che lavora a Lisbona, e ho constatato di persona quanta sia, diciamo, la differenza fra l'Italia e il Portogallo. Obiettivamente, diciamo che l'Italia, tutto sommato, rispetto al Portogallo non abbiamo niente di... Però ovviamente il Portogallo ha dei costi pari, se non superiori, all'Italia, tanto vale rimanere in Italia. Ecco, questo è stato il criterio informatore principale. Per il resto è una bellissima nazione, ci sono, Lisbona è una bellissima città, ma quando poi sono venuto in Albania, sono stato a Tirana e poi a Durazzo, ho visto che praticamente, insomma, non c'è questa grande differenza da un punto di vista di amenità, di servizi e di cose belle. Però qua obiettivamente la vita è molto meno cara, e poi siamo a due passi, 30 minuti d'aereo da Bari. Infatti. Mi è sembrata un po' come la Florida per gli Stati Uniti, no? Per gli americani. Sembra la Florida italiana. Allora io la ringrazio per questo collegamento con noi. E prego. Vi auguro tutte le buone cose in Albania e dappertutto. Grazie a voi e una buona serata a tutti. Grazie a lei. Dui kërkoj ndjes edhe atyre që na ndjekin drejt për drejt tani, ne duan që ishim në këtë lidhje në gjuhën italiane dhe nuk ishte mundësia që ta përthejmë drejt për drejt në gjuhën shqipe. Megjithatë, siç duket, kemi dëshmi që janë të lumtur. Do doja dija sa i lart është numri, zoti Kumria, i këtyre pensionistëve që kanë filluar tashmë të vinë në Shqipëri duke përfituar nga ligji i miratuar që tham pak më parë. Le të themi, aktualisht në Shqipëri komuniteti italian është konsiderueshëm. Për sa i përket numrit të pensionistëve, nëse do duan ti vlerësojmë, është pak e vështirë, sepse deri para aprovimit të ligjit edhe ata që kanë qenë pensionist, kanë qenë detyruar të bëjnë dokumentat në mënyrë tjetër, pra nuk ka një regjistër ku ka një evidencë të sa janë pensionistët. Në qoftë se flasim, vetëm në një muaj e gjysë që ka, praktikat kanë kaluar gati 200 dosje, që do të thotë është një numër goxha i konsiderueshëm në një kohë kaq të shkurtër dhe duke vlerësuar që ka qenë edhe periudhë Covidi. Pra, nuk kanë pasur mundësi të lvizin. Kemi gati në dy javët e fundit që marrim kontakte të shpeshta të përditshme nga shtetas italian të interesuar dhe ka për të qenë një pranverë në Shqipëri tepër e zjarrt, nëse mund të themi, nga ana e vizitave dhe numri vizitave që do kryhet nga pensionist italian të interesuar për të transferuar në Shqipëri. Atë që do të shtoja, biles më ka bërë kurioze nga dy telefonatat e fundit që kam pas, kanë qenë jo vetëm pensionist, dy familje italiane. Arsyeja ka qenë vështirësitë ekonomike tek pjesa që flisnim më përpara. Pra, zotëria ka një rrog të konsiderueshme për në Itali, por duke paguar dhe qiron, vështirësia ishte konkrete. Dhe me hapësirën që ka lëvizjen për në Shqipëri me dokumentacionin Nomad Digital Smart Working, atyre jepet e drejta të marrin lejen e qëndrimit si familje me bashkim familjar dhe punojnë nga kompjuteri, nga Tirana, nga Durrës, nga Elbasani, nga Vlora, marrin në fund të muajit hyrjet ekonomike të një niveli italian, por koston e kanë në Shqipëri.
Oportuniteti i kësajt kategorie është gjithmonë dhe në rritje. Arsyeja pse dhe vizitës time personale në Londër është pikërisht në zhvillimin e kësajt hapësire, në zhvillimin e networkut të përshtatshëm për të bërë sa më shumë një le të themi në kuptimin e plot fjalës një publicitet për Shqipërinë, sepse e gjithë kjo lëvizje, qoftë në aspektin e thirrjes për pensionistët, qoftë në aspektin e thirrjeve për nomad digital, dhe qoftë për aspektin e thirrjeve të personave që punojnë në smart working, jemi duke thënë, hajdeni në Shqipëri, transferoni në Shqipëri. Kosto e jetës do të jetë më pak se gjysma në vendin ku jeni, dhe me siguri, në qoftë se i krahasojmë me vendet e Evropës veriore, edhe klima do jetë shumë herë më mirë. Absolutely. Pra, jemi duke thënë, Shqipëria është një vend që në këto moment, me të gjithë mundësit që ligji i ri po na jep, dhe po i vëm në punë, pra po implementojmë hapësira që ligji na ka dhënë, jemi duke u thënë që Shqipëria është një destinacion që meriton të vizitohet, meriton të vlerësohet, dhe pse jo të transferoheni. Pra dhe vend, në përgjithësi, për cilat atraksione mund të flasim, që i tërheq këto persona që transferohen në Shqipëri? Pjesa më e madhe, në qoftë se kapim interesin e pensionistëve, kanë një fokus primar në Durrës dhe në Vlorë, pasi janë qytete bregdetare. Por, për poshtë kësaj, kanë dhe lidhjen e tragedit, si Durrësi, si Vlora, direkt me Italinë, dhe kanë një connection më të shkurtër. Por, dhe komuniteti i italianëve që jetojnë në Shqipëri, është përqendruar goxha në Vlorë dhe në Durrës. Pra, kanë një facilitet nga kjo aspekt. Për sa i përket, pastaj, kategorisë të punëtorëve nga shtëpia, smart working që po flisin dhe nomadëve digital, kanë si le të themi kërkesë primare Tiranën patjetër. Duke qenë se Tirana në vitet e fundit është vlerësuar edhe si kryeqyteti i rinisë dhe si kryeqyteti i zhvillimit dhe ka marrë shumë interes për sa i përket të gjithë punëtorëve që punojnë në smart working dhe të gjithë komunitetit të nomadëve digital, një interes për të transferuar në Tiranë. Dhe vlerësimi që ato kanë është i tipit ekonomia e kemi, sepse kemi rrogën e sigurt. Kosto e jetës na përgjysmojnë, pse jo kalojmë një periudhë të konsiderueshme edhe në Tiranë. Por nga e gjithë, pra nga një numër i madh i komunitetit që ato kanë, sikur një pjesë e tyre të bëjë një lëvizje në rotacion të përvitshëm, do thotë që ka një hyrje në Shqipëri në një numër të konsiderueshëm. Dhe është një interes primar për atë që neve vlerësojmë. Cilët janë hapat që një pensionist apo dhe tjerë që përfitojnë nga ky ligj duhet të ndjekin kryesisht pasi të kenë vendosur që transferohen në Shqipëri? Le të themi, në kategorinë e parë pensionistëve, ata paraprakisht duhet të sigurohen që kanë një pension mbi 10.000 euro vjetore. Në moment që sigurohen që e kanë këtë të ardhur ekonomike, duhet të kenë dokumentin identifikimit të vlefshëm, pra që mos ketë skaduar. Duhet të kenë një dëshmi penale që nuk janë persona me rrezikshmëri të lartë në vendin e tyre. Në transferimin në Shqipëri duhet detyrimisht të kenë një ambient, një shtëpi, apartament, ku jetojnë me qira ose në pronësi në qoftë se e kanë bler. Duhet të pajisen me një siguracion shëndetësor për vitin e parë. Pensionistët duhet të pajisen në çdo vit me siguracion shëndetësor dhe duhet të kenë në të njëjtën moment të bëjnë transferimin e pagesës të pensionit nga banka italiane në Itali në bankën në Shqipëri. Procedura zhvillohet në aplikimin online, ku portali është goxha praktik dhe goxha i realizueshëm. Dhe hapat e mëtejshme janë takimi që le zyra e migracionit përkatëshëm në qytetin ku ato kanë aplikuar, paraqiten, të asistuar, bëjnë dërzimin e dokumentave dhe firmosen e letrave, kalon një periudhë 2-3 javore të një kontroli paraprak, pasi kanë marrë edhe lejen provizore, kalojnë në procesin e lejes biometrike, që është derisia e re me ligjin e ri,
Dhe tashmë ato janë të barazvleshëm me dokumenta shqiptare, siç kemi në kartën e identitetit që kanë chipin në gjithë dhënat elektronike. Aplikohet për kartën biometrike, i jepen shenjat, fotot dhe bëhet konferma në gjendin civile ku ato banojnë në zonë ku janë dhe vetëm pasi edhe komuna për katëse gjendet civile jep konfermën e të dhënave që shtetasi i huaj ka dorëzuar, në atë moment lëshohet leja e qëndrimit. Këto tani mund variojnë në kohë, varet tek specifikat e çdo individi, po pak a shumë eksperiencën tuaj që keni pasur për ata të cilët ju keni ndihmuar, sa zgjasin në kohë? Le të themi procedura zgjat tek 2 muaj. Në ciklin komplet që shtetas, po, që një shtetas i huaj të pajiset me lejen përfundimtare. Pasi nevojitet një rrugtim kontrole për këtë shtetas që po transferohet në Shqipëri. Por, le të themi që nga eksperienca punës që kemi në hargun e 2 muajve që shtetas i huaj pajiset me lejen biometrike. Dhe, natyrisht, gjithë kjo punë juaj që bëhet, po do thoja dhe arritja deri në miratimin e këtij ligji për t'i lejuar këto persona që të futin në Shqipëri duhet të ketë edhe një benefit, do thoja, Shqipëria, dhe nuk e di cili është kontributi i këtyre personave në fushën ekonomike për Shqipërinë, kryesisht duke pasur parasysh edhe të qenit në një farë moshe, siç thamë, pensionist. Le të themi, unë do ta shikoja në dy aspekte. Kryesisht ekonomikun, por jo vetëm. Brezi i italianëve pensionistë që po transferohen në Shqipëri janë një brez të cilët kanë mbartur kulturën, profesionet e artizanatit italian dhe po i sjellin në Shqipëri. Neve akoma nuk po e neve flas realiteti edhe i zyrave për katëse shtetërore, nuk e ka fokusin akoma në mënyrën e duhur dhe në drejtimin e duhur që të përthithja të çka këta po sjellin. Po sjellin një eksperiencë shumë vjeçare në profesionet të ndryshme në Shqipëri. Pra, po na sjellin dije, po na sjellin njohuri, po na sjellin ekspertiza. Jemi ne, si profesionist, si shoqëri civile, që duhet të vëmë në lëvizje, pse jo dhe zyrat përkatëse shtetërore, që të marrim të mirën nga kjo lëvizje dhe ta transmetojmë nga një brez, nga një komunitet italian i transferuar, në brezat e shkollave profesionale shqiptare, në brezat e universiteteve teknike, kur kemi të bëjmë inxhinier si zoti, si inxhinier Ashone, pra, po na vjen në derë një emir që duhet ta kuptojmë para se të humbi, sepse kjo është një emir e akumuluar dhe e që të jep mundësinë ta ripërdorësh në hargun e këtyre 5 vjetëve. Po. Sepse zotërit që vijnë tani e kanë moshën akoma që e kanë kënaqësin të impenjohen në universitete, në shkolla, të japin dy lektor, pra të bëjnë dy orë leksion për të dhënë eksperiencat e jetës të tyre. Por mas 10 vjetësh, ta zotri nuk do e kenë më as moshën, as durimin dhe as kënaqësin ta bëjnë. Pra, ky 10 vjeçarsh është shumë i rëndësishëm si etapë për neve, për Shqipërinë në këtë moment, se si do trajtoj pritjen e kësaj risie dhe këtij benefiti që po na vjen. Sigurisht shumë njerëz mund ta shikojnë nga një këndvështrim tjetër, me disi kurse Shqipëria, si thua, po importon të rinj dhe në fakt po eksporton të rinj dhe anasillës po importon moshat e vjetra. Cili do të ishte mendimi juaj? Çfarë keni për të thënë për ta? Le të themi, këtë lloj mendimi. Është një konstatacion i vërtetë. Pasi aktualisht rinia shqiptare për arsye të ndryshme, por kryesorët ekonomike dhe mundësitë e gjetjes së vetvetes aktualisht në tregun shqiptar janë detyruar të gjejnë edhe zgjidhjen për të larguar nga Shqipëria. Le të themi që në aspektin tim unë do të riktheja prapë pikës që sapo thash. Maksimizimi i të mirës nga kjo e mirë që po vjen. Kjo njohuri, kjo ekspertizë, kjo eksperiencë e ardhur nga pensionistët nga Italia kryesisht duhet të kthehet në benefit për brezat e shkollave profesionale, nuk po them shumë në universitet, sepse mund të jem pak më tekniko-specifik, por në shkollat profesionale. Pra, kjo eksperiencë që ata kanë krijuar në jetën e tyre në Itali, duhet të transmetohet gradualisht edhe në shkollat tona në Shqipëri, sa ata po jetojnë në Shqipëri, dhe më besoni që kanë kënaqësi të shkojnë të japin orë leksione në shkollat profesionale. Në këtë mënyrë,
brezi i studentëve do marrë një formim që deri në atë moment nuk e ka as të plot. Dhe mund të jetë një arsye më shumë që ata do mësojnë dy profesione të reja ose do perfeksionojnë profesionet që po mësojnë në shkollë. Dhe mund të jetë një arsye që mund të rrinë akoma më shumë në vendin e tyre. Por duhet të themi edhe gjë tjetër. Të gjithë numri i konsiderueshëm i pensionistëve, por jo vetëm dhe i nomadëve digital dhe i smart workers që po vinë në Shqipëri, këta do kërkojnë detyrimisht që nga shoqëria jonë t'i ofrojnë shërbime më shumë. Që do thotë, rinia që deri sot ka qenë detyruar të largohet, sepse le të themi 10 infermier më shumë që kanë ikë, sepse nuk kanë pas ku të punsojnë në Shqipëri ose kanë pas rroga më të mira në Gjermani. Raste konkret që e dim ka pas një fluks tepër të lartë të infermierëve në Gjermani. Po themi, pensionistët italian që janë mosha 60, 65, 70 vjet po vinë në Shqipëri. Po. Këta zotëri në hargun e një 5 vjeçari do fillojnë të kenë nevoja për shërbime infermieristike. Dhe ja ku kriju mundësia që 10, 50, 100 infermier mos të shkojnë më në Gjermani. Por Gjermaninë e kanë në Shqipëri, se këta zotëri rrogën e kanë dhe mundësin të paguin në një mesatare të mirë europiane. Pra drejt kësajt shkon rrisia e kësaj lëvizje. Po, dhe së fundi dhe toja, zotë Gomëria, në termat e turizmit, a mendoni se gjithë kjo eksperiencë, pra të mundësia e këtyre personave që të lëviznin në Shqipëri dhe kosto ja ullë të tjera, mund shërbej edhe si një promovim për turizmin shqiptar, por përveç saj edhe për, duke di, nështa për ligjet të tjera që mund të lejojnë, si që ta më parë, dhe punëtor të tjerë, ku mund të përfitojnë edhe ata nga kostët e ulta të vendit tonë, por dhe Shqipëria që të përfitojnë në terma ekonomike e tjerë. Tashmë, ne gjemi në një epokë ku përjetojmë të globalizimit, ku nuk i shofim do të më shtetet me kufi, edhe pse i kanë. Po le të themi që janë kufi që nuk e kanë ndaluar ekonominë. Lëvizja e lirë e njerëzve dhe mallrave tashmë është ekziston dhe është perfeksionuar, le të themi, në vitet e fundit. Dhe kjo ka për të vazhduar. Do jetë një lëvizje e gjerë. Benefiti i Shqipërisë është që gjithë tek vendet që tani po merr reflektorët e duhur, në kohën e duhur. Tani që, le të themi, lëvizja e shtetasve europian ka filluar të kërkojë vendet ku i kushton më pak të shkojnë. Sepse kriza ekonomike botërore pas Covidit i ka kriju këto probleme. Dhe Shqipëria po ka fatin e mirë që gjetë në momentin e dur para reflektorve dhe po bie në sy që janë kostet e hulta. Dhe në këtë mënyrë do ketë një prurje të konsiderueshme të një ekonomie të shtetasve europian që do transferohen për punë profesionale, që do transferohen për të punuar në smart working, që do transferohen të kalojnë pensionin e tyre. Duhet të themi diçka që është një nga pikat dhe më të rëndësishme që e përmenda dhe në fillim, po do doja të ripërmendja. Po. Shqipëria, duke mos e taksuar pensionet, pra taksim zero, bëhet një nga vendet e pare europiane që ofron këtë mundësi për të gjithë pensionistët. Dhe kjo është një arsye që duhet promovuar në mënyrat private, në mënyrat institucionale, në mënyrat më të përshtatshme të mundshme, pasi është një risi që ligje e soli, fatmirësisht, dhe është një lëvizje që nuk ka për të ndalur. Duhet jemi ne, dhe kryesisht dhe shoqëria civile dhe profesionistët, ta implementojnë dhe ta kërkojnë. Edhe një qofë se, zyrat përkatëse të qeverisë, të ministrive përkatëse të linjës, nuk e kanë perceptuar momentin e duhur që ta zhvillojnë, jemi ne që duhet ta ngrejmë zërin, në mënyrë të tillë që ato ta perceptojnë këtë nevojë. Kjo është një moment i menaxhuar në mënyrën e përshtatshëm ka për të sjellë benefitet që folëm. Infermierët do ikin në Gjermani, kamarierët nuk do ikin në Itali, po do rrin këtu të punojnë se do i shërbejmë italianëve këtu. Dhe bakshishin do ketë po nga italiani. Pra, benefiti ekonomik është konkret. Menaxhojmë çfarë po vjen, rrisim interesin që të vinë sa më shumë, ja ku na u kthyn në një benefit në jetën e përditshme. Na duhen benefitit. Unë falenderoj shumë që ishit me ne pjesë e emisionit Universal në BKTV dhe ju uroj shumë suksese në punën tuaj. Ju falenderoj juve për mundësinë. Ishte një kënaqësi që isha me ju. Falenderoj shumë. Shikuesit e duar ishim këtu me drejtuesin dhe bashkëthemëluesin e Ligjës së Konsulencës Ligjore Vivre në Albania, zotin Sajmir Kumria. Unë ju falenderoj që ishit me ne për natën e sotme dhe do shihemi në emisionet e ardhshme. Deri atëherë, natën e mirë dhe mirupafshim. Natë. We'll be right back.
që janë gjithmonë gati në shi, bor, diell. Çdo ditë ata zgjohen, përgatiten, spikasin për të arritur qëllimet e tyre, për të bërë jetën më të mirë, për ata që i kanë në mendje çdo moment, për ata që janë atje, në vendlindje. Ne, në Ria dhe Easy Pay, e dim se sa e rëndësishme është familja. Kjo është arsyeja pse dërgesat me ne janë më të shpejta, të sigurta dhe të lira. Ria Money Transfer dhe Easy Pay, dërgojmë para aty ku vërtet ka rëndësi.